e përditshmja jonë ishte ca e zbukuruar, erdhi realiteti i hidhur, vitet 90, shpërngulja e madhe, një dhëmbje e madhe e kombit, dhe artistin sigurisht kjo e godet fort dhe inspiron që të shkruaj këngën tjetër, këngë e Gërbetit, e bërë në vitet 90 për fatkeq aktuale dhe sot. Pasaj, vjen një këngë ma entuziaste, Gëzuar Liria Kosovë. Fazli, prap do të na flasësh vetëm 2-3 fjalë, jo shumë se ma çem po kemi me dëgju këtu këndë. Ju falënderoj shumë. Po ne kemi shku do të thotë kemi ndonë 3 etapa edhe krimtarin, ashtu siç ka qenë dhe para prej 80-nitës deri 90-at. Kjo këngë takon epokës dytë, do të thotë viteve 90-ta, kur nga situata e rëndë e krijuar në Kosovë shumë bashkëdhetarë tonë jam synë për të fituar bukën e gojës dhe për të nëndihmuar edhe neve këtu. I morën rrugën e Gërbetit dhe do si do artisti së mund tjetë duartyriq, së mund rejonash, për shënu me një këngë. Dhe nga këto motive të zymë të kalojmë në këngën e radhës, Gëzuar Liria Kosovë, po kjo? Etapa e tretë, Gëzuar Liria Kosovë, mas të nga Gërbetit. Skena për ju. Jashtë po binte shi, atë lajmë zi kur ma tregove, zemra se qmungri. Grua e flitoj ma rësht i kish rrugëve, zemra e më loke. Grotin tante askun se gjeta, se që më zuri ali. Fotografi kur qikojo, rruvan bushet pali. Me aeroplan të pardo Kosova, askun s'pasta, asi vendim. Si Kosova, askun s'pasta, asi vendim.